veçanërisht dënojmë pjesëmarrjen e 10 pjesëtarëve të Ministrisë të Mbrojtjes dhe Ministrisë të Punëve të Brendshme në aktin e dhunshëm dhe të përgjakshëm ndaj deputetëve në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë. Ky ishte akt kundër demokracisë dhe sundimit të ligjit në Republikën e Maqedonisë. Sepse ata e din mirë se kur është në pyetje siguria kombëtare publike dhe jeta e qytetarëve, në këtë rast e deputetëve, profesionalizmi është mbi të gjitha. Ata shkelen ligjin për mbrojtje të Republikës së Maqedonisë, ligjin për shërbim në armatën e Republikës së Maqedonisë, ligjin për Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe kodeksin e profesionalizmit, duke i lejuar dhunuesit të futen lirshëm në kuvend për të ushtruar dhunë mbi të zgjedhurit e popullit. Si departament i mbrojtjes e sigurisë në kuadër të lëvizjes për reforma dhe si profesionalist vlerësojmë se të implikuarit në armatës së Republikës së Maqedonisë dhe të Ministrisë të Punëve të Brendshme kanë dërnuar pasqyrën e armatës dhe policisë, kanë rrezikuar jetën, shëndetin dhe pasurinë shtetërore, kanë bërë shkelje me elemente të dhunës, kanë marrë pjesë në thyrjen e disiplinës dhe në vepra penale. Ata, pa marrë parasysh a janë uniform ose jo, duhet kenë kujdes për sjelljen e tyre, pasi që ata përfaqësojnë armatën dhe policinë e shtetit dhe janë të obliguar të ruajnë autoritetin e armatës dhe policisë, edhe mbi të gjitha jetën e qytetarëve, po aq më shumë duhet të ruajnë jetën e deputetëve.